profeti Muhammed, paqja qoftë mbi të. Vendin e rregullojnë dhe e zbukurojnë njerëzit e përgatitur e të formuar. Ka shumë ajete që nxisin dhe urdhërojnë interesimin për elementin njeri, po të shijen të gjitha këto, do të kuptohet më mirë rëndësia që i jep feja islame njeriut. Le të jetë mes jush një grup që fton për të mirë, urdhëron të drejtën dhe pengon të keqen. Ja, vetëm ata kanë arritur sukses. Sure Ali Imran, ajeti 104. Ju jeni bashkësia më e dobishme ndër njerëzit, urdhëroni për të mirë, e pengoni të keqen dhe i besoni Allahut plotësisht. Ali Imran, ajeti 110. Këto dhe ajetet të tjerë të ngjashëm janë jashtëzakonisht kuptim plot për sa i përket tregimit të rëndësisë që i ka dhënë Islami njerëzit dhe diturisë. Islami i ka trajtuar zemrën, shpirtin, ndjenjat dhe mendimet në mënyrën më të mirë e të ekuilibruar dhe i ka orientuar ato sipas qëllimit final të krijimit të tyre, as në mbleftësim, as mungesë ekuilibri, udhëtim me të gjitha këto ndjenja dhe me të gjitha vëzhgim i pasperdes së qenies. Në jetën e tij të nderuar, i dërguari Allahut nuk e ka nënbleftësuar as pak këtë, gjë që është me shumë rëndësi për një udhëheqës, për një prijes. Sa prijes ka që ndërsa me njerëzit dhe mundësitë që kanë në duar, presin fitore, përballen me dështim. Më sakt, në brezin e fitores, kurse si nuk shpëtojnë dot nga stonimet. Ata që e derdhin popullin në rrugë duke përfituar nga psikologjia e masës, ndoshta e shfrytëzojnë ndjenjen e tij, por në punët që kërkojnë vazhdimësi, kjo nuk ka as pak rëndësi. Ndërkaq, i dërguari Allahut nuk pati menduar as pak për të mbledhur njerëzit pas vetes me anë të ndjenjave dhe entuziazmit, sepse ata që ndjekin dikë me anë të një ndjenje dhe entuziazmit, mund të tërhiqen pas një ndjenje dhe entuziazmi tjetër, duke u larguar prej tij e duke u shpërndar, duke lën vetëm atë. Kurse njerëzit për rreth të dërguarit të Allahut nuk e patën lën atë as në kohët më të rënda e më të hidhura. Jo vetëm se patën lën, por vdekjen për të e patën ditur qëllim të jetës dhe rënjën dëshmor e patën quajtur shpërblim të jetës dhe qëllim. Kështu është edhe përdorimi të gjitha ndjenjave të tjera, më sakt shpërdorimi i tyre, por le të kthehemi në temë. Po qëse një vend është i rregulluar e i zbukuruar, është i rregulluar dhe zbukuruar me njerëzit e tij. Këtë pati bërë edhe profeti Muhammed, paqja qoftë mbi të. Fakti që njerëzit që pati dërguar në vende të ndryshme nuk patën gabuar kurrë në administrimin dhe qeverisjen e shteteve e popujve, madje as në hapjen e shkollave dhe medreseve, tregon se i dërguari Allahut i pati përgatitur shumë mirë njerëzit që pati marr pas. Dhe i pati dhënë rëndësi njeriu mbi gjithçka.